Po, po, drejt. Nisi me foli koma. S'po du me foli. Koma i foli e pola. M'lini tjetoj. Nga Niu. Gjallia e por. Blerim. Kam mish. Tri paket mish. Edhe qa më bo mish me qka? Stiu në. Se... Qa kena, përveç mishit? Ba, ne me kompira diçka. Ja, më shkoj meni edhe mu, po si? Së të poni, kartofi. Ata. Qa më ndojnë ti? Më bojnë? Bane me mish. Po, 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 po. Êshtë ojtës. Oke, oke, po, po. Me krem bord. Skejt, kam ideja, bo. Bojnë qëta. Kartofi, po, po. A dhe në shtë një furë. Me qëllë, me qëllë, me sajtë. E merë kohë, e shumë, 3-4 ore. Ok, ta bëjë dhe unë me ju. Presim filetët edhe në fundë fare. Po kartofel me në nësujë botash. Ska problem, kur e do një si do një umë. Ani. Kompirë. Frère, sa va? Lusan. Lusan, si ja e mirë. Ja për të fërë me Lumi. A së për fërë me mu, a? Lumi, pëse së për fërë me mu, be vla? Fërë me mu? Qa ke bohën e ti, hiq? Fanca të tu. Pra verë me bon, as një të rëndë o fit, më nuk qenë. E ti më mështra në pasti e po një ver. Nuk e po të komë këte nga dashuria. Ti e zdeshte me bështru. Nuk e don ti tjetrën, e ke veç nga mënia. Qa po duken ty, kur po mrenë në sy, më katar. Ti mundesh me në ty, të njo miru në ty. Ose traftarje. Mona të nëse dole. Edhe këtë tjetra shqepata me Edanet, një kanë që është. No! Po, një kanë tjetër që e ka që unë e du të shumë. E kom kënu edhe ka që së kom kujtojë. Është balon? Balon. Në zatë vogën. Balon. Së kom kujtojë, së është po cover e kom në Instagram edhe TikTok. Pa që ku bëgja shumë. Më ka bloku truni që është, të është trasarë një më të një po. E di, këtë vëna, veç ka të rabjerë. Shka? Më ka bloku truni, një kanë gë danit balat që ka. Pak se të më kujtosh... Ani, ani? Gjo, tjetra. E kam cover edhe në TikTok edhe në Instagram. A, që kështë është edhe mshme? Edhe mshme, po shumë. Qa dhe i blero? Ja. Bongo në kështë veç e gamë. O, vallohi, nuk jëmë të e ditë që shka që ajo kongë. Shumë bre du që atë kongë. Edhe versionin të me pata bo, është balat. Ja, ja, më blokinë. Ja, bëlla, menon në esensës. Hajë Pandora. Jo, bre, shumë për të qaj ka. I love Pandora. What? I dole ka. I love her. Për shqiptare, Pandora e Leonora Poloska. Që shë ka pas një Leonora. Me mas në fiti. Kënda e pash, ka dalë. Me zemër të mra. Qëto herë më largohesh. Ku shëknë? Nuk këndam pra. Leonora Poloska, kënda e parës. Edhe një ka pas me një këngë. Dika ka marë pjesë. Me një këngë shumë. Fati im nuk i sheti. Vësjes jetë mori në rini. Thonë e shkruar pas ka qenë. E shkruar. Fati nuk i sheti, e kështë jatë mori në rini, thonë e shkruar pas ka qenë, e shkruar. O,
Albe. Zemra po bërtas, as kush nuk të gjo. Jam shelë edhe Albe. Vete kam një man, që as kush se kupto, që ishe shpiretin tim, këngë të duro. Edhe se pra nuk të kam firën të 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 Fatim nuk ishe ti, e ke qatë mori në rini. Thome shkruar pas kashen, e shkruar. Fatim nuk ishe ti, e ke qatë mori në rini. Thome shkruar pas kashen, e shkruar. Hajt kërniza, që shë shkaj e ke? Kërniza. Era, vjen. Kërniza. Kërniza. Ishe mbretë. Kanë shti. Të dua, se dua, nuk e shans me mua, jo, jo. Na, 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 Cela? E ka. Hajde, hajde po ju një artist sovereign kit. Hajde, ra. Pandora. Zlona artist si sa kënone. Pandora. Hajde. Okej, Pandora. Po dra do më pshteta dën shtyna. Për ne mat. Shtyna. Jo, jo, mirë. Po ta kërkoj. Po ka shti. Ju më shoh gzoj. Është shumë mirë Të na vras kjo ndarje. Jemi dashur. Një kote gjatë Jo veç për një dit As për një nat Se di Se kurës Pa të më fal Një që është një kongë Që është një kongë Që është një kongë Me pulti Me pulti E, e, e E, e, e Konga, bre, konga Po mor mali A beden, jo, jo E, Më njerë në zhjetë vrima. Po, po, e po një. Shumë bre. A o balad është? Balad, balad. Ti se di se qënë në kore se rinë. Po nuk mundem të vazhdoj. Se nuk të besoj. Ti më ndohesh me dura të zemën të më blesh. Në kom të armet, jo në sobe të armet rështë të një qëta i dinte. O, shke! Lajma, të kisha të ljona supe. Ishe mbret në botën time. Ishe mbret në botën time. Ustanin e bar, vishja ti, mi shpirtin e zi. U bashkë me që se trator. Por, të trafija me e mbret në botën time. Pandorën nesër, please. E shala më nështë do të spojnë një minuna, një që më të kanë gojë. Sonte si vetëm në bëshirë. Në shpirt më me ti djallove të mali Më shafi edhe shali e ti zi Thuaj se ka bova për a faj Të të tem se faj nuk ka Nëse është gabim që të besova Sot të me jo tjeme nuk jam E kumba përse e gjithrin E lëngove të të një shpirtin tim Ima dhe shënjim Ti e fshim pa të dhe nuk përnim Ishe mlet në botën time Dashuria ish piktur Trupi jit ishte korniza Me ti një grafit në mur E vërteta është e idur Sa më kuthje si atë Dhe dhe gjiu që minagu Do të sjell mbretën të tjel Ishe ti që më dhurove dashuri Ishe ti që më dhurove lumturi Ishe ti që gjithëm mi more Tani i ke u largove Per andore zdjenja veç mija Mos përvito nga dëshuria Lotë thaj Dhe më sumrisht vëje Angjëll ti e drita ime Hapsi të më shiko Buzë qepsa Se nuk të haroj Amra në ti marrë me vete Nga lërë në ti dërgoj Lotë thaj
kryshtare. Unë gjëndrita i me më shiko, buzët qesa, se nuk të haroj. Unë ratë që nga largo, ti dërgo. Orë për shëndet zeme, mëse ti mas mire këna këtë vogë. Hajde, hajde. Jari të edhe, së prashme. I ka shkruve një edhe tarifa. Instagram. Ale, Ljubav, si reguje? Qa? Zëra që smari. Për Ljubav, për Ljubav, për asaj e si si nështë. Për për para shoko, kuluri, ma zhinti. Së shnejme me. Dhe mëndës kur t'jeli shosh, ty të me ndoj. Anila Mimoni. Ti se di pa ty i dashur, jo nuk jeton. Së të kërkoj, ku je, ashtë dhe të mas me. The lyrics, motër, mu ka bloku të rrunis, mu t'i qonë. Jeta dish sa shumë të dua, do të rije. Pak me mua, jeta dish sa shumë të dua, jeta dish sa shumë të dua, do të rije, veç me mua, kron. Dua t'i ndje. Hajde këngëtore arshme, hajde. Je bo këngëtore të shumë. Jam bo, jam bo, kur dëllë për këtë unë dhe t'baj këngë. O, lumja toka, o, që e shkel me kome. O, lumja toka, o, që e shkel me kome. O, lumja vjera, o, që e shkel me kome. O, lumja vjera, o, që e piroj nore. O, lumja toka, o, që e shkel me kome. O, lumja toka, që e shkel me kome. O, lumja vjera, o, që e piroj nore. Ledjo, ledjo, të lutëm. Apo, a? Më dhënë të për më banë më tëjtë me dy, a? Më ka bo gruja tëjtë me dy. O, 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 o. Këni një mërë këtë këmë. Këni një këtë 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 këtë. Ajde dhe një. Po shtu që është gruja mërë qyqar, apo vesa miri shëbeqar. Po do mërë kjallë të një me ty, ta ka po gruja këtë me ty. O, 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 o. Ko keni një këtë konë që se pas në një në. Se pas gjeni të, e? Kishe kështë të kërë të në të konë. Mu për qatë të të fjolë. O lumë ja tu ka vetë, ta jep qatë energjime. Ta jep, bro, ta jep, ta jep. Shko zonën me mërë. Kujtë në bërë, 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 kujtë në bërë, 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 kujtë në bërë, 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 Kujtonë baba i lules në jakallin Shpijen Kujtonë baba i lules Kujtonë baba i lules në jakallin Shpijen Ja baba jo O ja baba jo në pëta marim Bishë të gjimishë! Jo, baboje, o jo, baboje, o në pota marim. Kon gojde, bishë. Kur kështë të dhe që Mola, mola, vetën zgaj të alije, Mola, ku e gjete bashkë me ylina. Mola, mola, lije, Vetës nga Italie Mola gule Mola i shëtë Shuj, shuj It's a prank Alba, bërë
Qa bona, bre? Olbia, Olba. Për shëndes. Lumja të ka o, që e shkel me kone. Lumja të ka o, që e shkel me kone. Lumja të ka o, që e shkel me kone. Zonin Mustani, moj, zonin Mustani, shuj! Ase dhe. Zonin Mustani, moj, zonin Mustani, shuj! Zonin Mustani, e gjyna kami. E pat nuse mire, pa goje, tanat mire, paska. Qele guri goje, na? Qashtë dhe shse? Zonin Mustani, moj, zonin Mustani, shuj! Zonin Mustani, moj, o, mi disi, ja. Se, cim përshë ta? Atë cim përshë ta? Se ti gabimin nuk e pranove, vlapi maldo gongin e leshove. La, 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 la,